shikues të emisionit Kojshia Show, mirë se erdhët në emisionin tuaj dhe tonin Kojshia Show. Faleminderit publikut që gjithmonë i kemi prezent edhe na shikojnë në numër të madh edhe në mediat sociale, por faleminderit edhe sponsorëve tanë atyre që e mundësojnë realizimin e këtij emisioni. Dhe na sjellin çdo javë këtu, është Uji Sibora. Një shishe Uji Sibora është një hap drejt jetës së shëndetshme. Faleminderit shumë Uji Sibora. Është pija Aronika, lëngjet Aronia që janë prodhime vendore edhe kush e kupton natyrën e aronisë e din që janë edhe shëruse, me veti shëruse. Përndryshe aronia ka edhe gjëra tjera, jo vetëm pije, i ka edhe në formë çajit, si edhe e ka edhe në formë të reçelit, aronia. Pronari Esat Berisha ka ardhur nga Zvicra dhe ka investuar në Kosovë. Faleminderit shumë. Medical Park. Deshta me falënderu përzemërsisht Spitalin Medical Park dhe doktorin Remzi Gashi për operimin që më ka bo. Po besoj gjithë shikuesit e dinë me atë videon që e kom bo. Më ka operu tash unë jam një 12 kg më pak. Duartrokitje pak nëse doni se është. Faleminderit shumë. Përndryshe Medical Park është pjesë e rrjeteve të spitalit turk me mbi 30 spitale anekënd botës. Unë falë këtij operacionit që thasha më herët që quhet sleeve gastrectomia, kam humbur mbi 11 kg dhe kam fillu me ndryshu jetën edhe me u duk pak ma mirë se që të ka se kom vesh pa që që 10 vjetë burë. Medical Park, përndryshe përveç këtij operimi ofrojnë edhe gjëra tjera, normalisht është ofrojnë fertilizimin e asistuar apo siç njihet ndryshe IVF në popull. Ofrojnë trajtim të avancuar të mushkërive, diagnostifikim dhe trajtime moderne në shumë specialitete tjera. Gjithë ju që nuk e dini ku gjindet Medical Park, ju tregoj gjindet të afër Autosalon Albertit të në Prishtinë. Duartrokitje e madhe për Medical Park. Faleminderit shumë. Shikues të dashur, sonte do të flasmi për politikën. Për me fol për politikën, kam ftu një gazetare e cila ka qenë më herët e kyçur edhe vetë në politikë. Ajo tashmë, nëse s'gaboj, nuk është në politikë, por mirret me gazetari. Ka një emision të vetin që i quhet Pulsi. Vjen nga Maqedonia Veriore, me neve sonte është Fatime Koka e presmi me duartrokitje të madhe. Fatime, hajde! Faleminderit shumë që jeni. Mirë se gjeta. Faleminderit shumë që jeni. Thash që ma herët je marrë me politikë, po mos mirresh. Ja qëlluva ndoshta. Kush tha që s'merrem? Me vetë fakti që kom emisionin politik është e njëjtë. Po, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit edhe që për ftesën. Që shdu si të kojshia, Olo? Po, që ashtu po rrisin po, shpejt. Si je? Përndryshe mirë, asë është, rrugës kalove mirë? Pak me disa probleme me benzinën, po mirë. E di që e në navagime, po, po, po. Mirë. Po kështu në kofe s'nalin ty? E, jo, kontrolla rutinore, normal. Po pse të nalin edhe ty, se e di që kitë një shumë se ke punu në qeveri. S'ka rëndësi, ajo. I nalin e këta qeverisë, do me thonë. Dëgjo, unë mendoj që pika kufitare është identifikim. Ta dini edhe shteti edhe unë të jem e sigurt kur kaloj, ku hyj e kur dal. Kush me ka bërë? Patjetër. Kështu që nëse s'do më kishin kontrollu, ndoshta do isha ndje e pasigurt. E vërtet. Tash në prezentim e ki një emision shumë interesant, edhe special Pulsi. Po. Unë të përgëzoj për emision, është, unë për veti jam ndjekës i emisionit tanë. Ashtu gëzohem, se pas kam ditë. Po, tamam puna. Edhe se pas kam ditë, po që s'të dova. Pulsi ka të bëjë me zemrën normalisht, apo? Pulset e zemrës e kështu. Jo vetëm pulsi i zemrës, po ritmi, ma shumë kisha thanë, i funksionimit shtetit. Pulsi i shtetit? Po, po, ma shumë në këtë gjë aludon, nuk është që... Po, për shembull në aspektin kështu, po mendoj të dashurisë, në aspektin e dashurisë, a ki naj figurë publike kur e sheh që të rreh pulsi ma shpesh? Jo. Hiç? Jo, s'kam emocione në këtë punë. Je e ftohtë, po. E ftohtë jam, emocionet e shpia. Po kështu në politikë sa ka... Ja, shefo, unë si karakter jam kështu, emotive në kuptimin e mirë të fjalës. Jam pak ma tolerante, jam emotive, ndoshta ju ka hasë në emision me pa, por në emisionet që i xhiroj jashtë, kurse në emisionet në studio, unë s'kam emocion, zero emocion. Po po dhe nuk je përkrah asnjë partisë jo, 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 politike, jo. Jo. Apartiake në emision, kështu se di. Po mendoj që është profesionalizmi ajo që... Mos i merr me Alinë se flokët e bardha ti. Unë jom me të gjithë dhe pa asnjë. Pa asnjë? Po. Do me thonë ti ke përkrah të gjithë, ama asnjë s'kam përkrah ty, qështu Tani merre si dush ti, po. Mendoj që, që du me qenë korrekte, transparente me krejt edhe me dhanë të vërtetën ashtu siç është. Në kuptimin se si e thonë ata, po pyetjet, pyetjet e mia drejtuar gjithë mysafirëve që i kam, qoftë të BDI-së, të Vlenit, të jem e sinqertë janë kështu pa absolutisht nuk mbajan. Po kështu për shembull me fol tash shumë seriozisht, kemi pas që ka pas disa afera, domethënë në politikën shqiptare atje në Maqedoni, në hera herë pas here, domethënë me femra, me kështu. Ty personalisht, domethënë, kur je pranu kështu, a ta ka sjellë ndonjë politikon ajo? Shife, pëlqime ka gjithkun. Hmm. Tani, Ça të them, nuk është që nuk kemi pas sfida të tilla, po. por që është e rëndësishme të dish t'i menaxhojsh, edhe ma, ma, ma me rëndësi unë mendoj është që një, një njeri që ka logjikë shëndosh, para se të bon çfarëdo lloj hapi, duhet mendon ma larg se aq. Ma larg se aq? Po, se pra po s'mendove ma larg se aq, mendoj se mbaron keq. Pra po thu që ke ka pas, domethënë, kësi lloj Nuk po flas tani, nuk po flas tani konkretisht për për vete, po flas si fenomen. Gjë që kjo po për vete, a keni pas tani? Gjë që kjo ekziston edhe në Kosovë, edhe në mhm. Shqipëri, edhe në Maqedoni, edhe në Evropë ta garantoj. Se, po je, nuk diskutohet ajo po. E, kështu që është mendoj se është një një temë ose një pyetje që nuk don shumë zonë kuptimin që është vetëm Maqedoni si fenomen ose jo, jo, është. është, po Shife, edhe në jetën e përditshme, Edhe jashtë politikës, edhe mrena politikës. Ko kështë më ikë në politika? Jo, po, tashti kjo po, është... Po për vete, a keni vos, daj? Unë kudo që çfaqem, kudo që shkoj... Që po nëse kam një tjeqë që fort Jo, nuk ka problem. Kudo që çfaqem unë edhe kushdo tjetër si unë, hmm? edhe çfarëdo lloj femre të jetë, se femna me vetë faktin që është femër është e bukur, është e butë, edhe është absurde mos të ketë dikush pëlqim për ty, është absurde, po edhe anasjelltas mund ndodhë, kështu që s'është diçka. Domethonë ke pos, shkurt. Shife, mos me pas në politikë pëlqim, është me rrejt dikon. Bravo. Domethonë, është shumë normale, se po të njëjtit njerëzit i ki edhe mrena në politikë, edhe jashtë politikës. E vërtet. Kështu që nuk më përbën dallim mu a është mrena subjektit politik ose jashtë subjektit politik. Mm. Po të njëjtit njerëz janë edhe atje edhe në kafe edhe kështu që s'më bën. Përndryshe kishe luajtur edhe futboll më se unë futbollare më kam. Po. E këtë se pas kam di që e dim po. Po, a? Po, kam lujt, po kur kam qenë pak ma, ma vogël. Pe. Edhe në atë kohë luja me një top po lujt? Si? Në, edhe në atë kohë me luja me një top po lujt, jo me dy. Po, pra. po, kam lujt. Se tash aty tu evolu sa në tash mos ka ndryshu. Jo, jo, jo. Edhe në atë kohë? Kam lujt deri në moshën 16 vjeçare, ndoshta. 16 vjeçare, a i konë mesfushor, ofanziv, defanziv? Nonçe. Nonçe, domethonë të ke konë edhe kam pas favorit, po, edhe kam pas favorit Ronaldon, bajsha dresin e Cristiano Ronaldo, po, edhe kisha ashtu te ne i thojnë kopoçka. Po, kopoçka, po, na i thojna. Po, e kisha komplet setin. Me 13 edhe me 6 janë, po Po, mu desht me një komas ne me u bo pak ma femën. Se dhe e lavë futboll? Po, a ke lujtë profesionale? Ja, ja, ja. Shife, kam lujtë me një ekip, po jo që kam pas gara. Çka e kam më fort me krye, me kom? Me kom. Shooter? Po. Mija, këta qeveria organization sa i konë atje në Jo, po, unë tani e vogël kam qenë, dhe në 16 Po, dhe po, qeveri sa i një konë, a kanë mojtë si farë, se i mojnë të termina, kështu që lujnë Shef Sadri, unë e kam parasysh ku po do me dalë, po nëse ka mundësi pak ma direkt pyetjen atëherë me ma bo. Për të futbollit, thash, a luni po, qeveria? A keni lujtë kështu termine kështu? Jo, unë nuk kam lujtë. Unë personalisht jo, s'më kanë thirrë në ekip. Se, ata lujnë anë në zeti? Po ndoshta kanë lujtë, unë unë s'kam qenë e Për shkak të peshës e kam bjarë. Asi sulmuse. me, me lujtë rolin cilin e kam lujtë ma herët si fëmi. Po për shembull për këta gjithë ta që e shohin emisionin tim, normalisht edhe tonën, pyesin për shembull Fatimja a është lidhje a Si mendon lidhje lidhje dashurie? Po dhe? Jo. Hiç. Jo. Këta qeverisë janë nim për dashuri. Oh, s'e di, ato kanë hallet e veta, punët e veta. Jo, e kam fjalën këta që kanë punu në qeveri s'janë nim për dashuri. Jo, nuk është që ashtu. Po, nuk është ashtu, jo. Po njeriu tash edhe ma herët, kur të filloj t'i mendoj gjanat, shif, unë un punoj dy punë. E ke parasysh, ti tani ke emision, apo? Po. E din publiku se prapaskena sa është e lodhshme? Po, dhe nalet 100 herë, alarmi 100 herë nalet, po. skenar shkruhet, mysafiri duhet gjetë, është stres, është koncentrim, plus asaj unë dy punë punoj. Edhe e ke të vështirë t'i përkushtohesh vetes, a është kjo e mirë? Jo, se është e rëndësishme jeta, është shumë e rëndësishme edhe martesa dhe lidhje dhe krejt ashtu, Po tani për momentin gjindemi kështu, me angazhime shumë edhe është pak vështirë me të thënë drejtë. Mm, po. mm. Po kështu ti ishe rahat, për shembull se kur ka modele kështu, ato merren me do botoksa me do kështu. Na gazetarët jem rahat, veç ne fryshmi lajmin, kështu buçkat e kështu si frymë. Jo, veç ne fryshmi në montim. Po, se ne fryshmi lajmin, për shembull. Po. Po dhe se na s'ki, kështu bëtu kësa silikon aty s'ki, po ma mërmanja mu. A, Jo. E kam për shembull, unë e kanë herë, ju tham dove se kur t'i shoh që kanë silikon, tham, a po kallzon drejt apo me hallakatë? Jo, valla, hen hallakat sa dush, unë on, kom, kom dy vllazni që janë shumë kundër atyne gjanave dhe bashkë edhe me desht, s'është që e kanë shumë qejfin. Një pyetje për ta bëj pak më tran, po. se është relax, emisioni të na dolmi në, në politikë. Kështu kur je lidhur për politikave, kështu a ke a keni shiku ju politikan, ta shikojnë filma për të rritur? Uh, jo, s'e di, nuk e di. Pyti politikan, do, nuk e di. Nuk e di. Nuk e di. On, on kur jam e lodhun, on për çlodhje i kam nipat, se i kam shtatë. Ah, bravo. Edhe më kënaqin ato, sinqerisht, me ato e kaloj pjesën më të madhe të kohës. Por me që, me që je në, në politikë, domethonë 20 vjet ke qenë edhe shefe kabinetit, apo? Po. Edhe te, edhe te Gruevski, a? Po, edhe në kohën e Gruevski. Çka mendoni ju për këtë grupin e Kumanovës, domethonë që a janë tradhtu Fatimi, a simas teje çka? Se ata shpesh ka pas pretendime që domethonë jena tradhtu Alia, ja unë e kom pas ish kryeparlamentarin edhe ish kryeministrin e Republikës Maqedonisë Veriore Talat Xhaferin, edhe ai më ka thonë kjo është futja kot burrë, çfarë tradhtu? Çka mendoni ju? Po. Tani, si fillim, do doja t'i përshëndes edhe grupin e Kumanovës, edhe grupin, edhe rastin Alfa, edhe rastin Monstra, mhm. edhe partitë politike, por nuk e përshëndes sistemin. Domethanë, sepse ky sistem të cilin ne i funksionojmë, mos them krejt Ballkani, mhm. nuk është mjaftueshëm transparent. Për ata edhe krijohen kështu farë lloj dilema edhe akuza. Në momentin që sistemi është transparent përballë publikut, edhe i bjen të themi faktet, arsyet, deklaratat, edhe sigurisht që opinioni e krijon një farë lloj përshtypje. Tani unë në rastin konkret nuk mund të them që politika janë tradhtar ose janë tradhtar rasti i Kumanovës. Nuk, po është vërtet, nuk jam ministri e drejtësisë e cila e sjell unë verdiktin. Po ja, një mendim po... personal se për shembull thojnë, thojnë që Gruevski demek paska dhënë pare me tërhek vëmendjen, Por mos me ra pi pushtetit. Kështu kom dëgju unë të paktën. Shife, të ndigjojmë edhe të faktizojmë ka dallim. Po, absolutisht. Tani rastin konkret, unë nuk pytem si Fatime, sepse jam këtu nëpërmjet emisionit. Bravo. Edhe ke qenë pjesë e... Po, edhe unë sikur qysh e kam emisionin korrekt edhe transparent, duhet dhe përgjigjen të ta jap korrekt edhe transparente, pa dal prej vetvetes. Unë jam nuk e di qysh ka ndodhur. Jo, nuk e di, as kam qenë aty, as nuk kam pa fakte, as për njënën palë. Pra e di që me, me ditë ti për shembull tregon se ti je konë në burg. Po, me patjetër, po. me patjetër tregoj, por që mendimi im është ky. Momentin që unë do isha faktor për të sjellë ligje, mm. ose për të pru një, një verdikt final, patjetër se do ta kisha thanë, tani për momentin nuk mund të supozoj, as të aludoj, as mm. me rrejt diçka që e di. Nuk du të faktorizohem në rastin konkret kur s'jam faktor. Mm -hmm. Veç këto punë, domethonë, janë ngarkesë për mbiemrin tanë. Se kuka e pas kemi. Po. A, është e vërtetë. Po pse mendon që janë ngarkesë? Po ngarkesë, për shembull, ngarkesë për kukë, ti e kishe mbiemrin po, Fatime Kuka. Po. Janë ngarkesë burrë se janë t'rona, probleme t'rona janë. Janë probleme t'randa. Mos po që bësh, me punu në qeveri e mos mu thy, veç ty t'kum po. Jo, ngjyrat, ngjyrat na mbulojnë neve në rast nevoje. Hashimi, Thaçi, ish presidenti është thy, Ali Ahmeti, pu, Talat Xhaferi, pu. Domethonë figurat kyçe kryesore, Ramushi s'ka mujtë se është lusë. Shef, unë babin e kom me flokë bardha. Unë... Politika ti t'i zbardh ma shpejt? S'e di, do është, shumë faktor ka. Gjenetika, politika, ku di unë, që te femnat është ngjyra lun shumë rol, nëse s'e kanë ditë Stresi. Stresi lun rol shumë, domethonë, kur krejt të bohën bashkë, ti bohesh ma e bardhë se krejt ato gjenerata jote ndoshta. Po që ka ngjyra kështu që e mbulohen. Kam fillu edhe burrat lyhen, kështu që s'është një... S'e kem telash. Po, jom kundër lyrjes burrave, po hajt s'ka lidhje. Po për shembull kështu në pa pa politike dhe pa emision pa kështu, kon përkrahëse kuj je kështu domethonë? Ziadin Selës, Ali Ahmetit, Talat Xhaferit, kon e simpatizon, ose për shembull në Kosovë, që po e në Kosovë, mm -hmm. je pëlqen politika Albin Kurtit, Vjosa Osmanit, ish president Hashim Thaçi, ka Ti si e sheh? Unë, unë personalisht, hmm? do doja të m'bind dikush që është shumë ma i fortë se tjetri, për qenë me te. Më kupton? Po. Nuk jam adhuruse e partive të ngjajshme, rasti konkret, themi, ajde, që, po flasim po. përgjithësi. Nuk e, unë kom qejf ndryshimet e sillen, çfarëdo lloj qeverie që të vjen, le të sjellë ndryshime në të mirë qytetarëve. Po, për shembull qeveria Kurti a menon që ka sjellë ndryshime te na? Tashi, edhe te ju ndahet publiku, njëjtë sikur në Maqedoni, disa e quajnë kështu, disa ashtu. Po se ju më duket, ju të Maqedonisë më duket që e doni shumë Albin Kurtin. Nuk e di pse e kam një përshtypje. Tani, shefe, te Maqedonisë e dojnë Albin Kurtin. Maqedonia e don edhe Hashim Thaçin, edhe Albin Kurtin. Do me thonë, por e keni pa si funksionon politika Maqedoni-Kosovë. Albin Kurti përkrah Vlenin, me automatizëm anëtarët e Vlenit përkrahin Albin Kurtin, ose edhe kundërta Hashim Thaçin. A mendon që ti se ti je marrë me politikë dhe ta kanë kjo pyetje me u përgjigj, a mendon që është është pak e opos pak si e tepërt edhe nga media në Kosovë, domethënë kyçja në politikë atje Albin Kurti, domethënë ka marrja pjesë nëpër zgjedhje e Vlenit e kështu më thonë tash. Ç'e sheh ti që? Po, shef, po ta jap një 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 mendim personal. Mm -hmm. Uh, heqni kufit, heqni kufit, edhe filloni përkrahjet. Se momentin kur ti përkrah një parti politike të, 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 të një shteti tjetër dhe ke mes një kufi, uh, ka pas deklarata mm. të ndryshme të politikanëve që disa kanë qenë kundër që përzihen njeni në një shtet e njeni në tjetrin shtet. Jam duke fol me kujdes, mos më dalë ndonjë fjalë që s'duhet. Mm. Mendoj që unë jam për ta përkrah partitë politike, qoftë prej Maqedoni në Kosovë dhe Shqipëri, se ndryshe nuk do kishim qenë mes vete afër dhe nuk do ishim qujt shqiptarë ndoshta. Po. Nëse nuk e përkrahim njani tjetrin, jemi kurgja hiq, por politika ka dallim prej përkrahjes kombëtare edhe politike. Ka dallim. Domethonë ti po thu që qysh pe shoh une, ta Ali Ahmeti kur të vjen në Kosovë i përkrah kombëtarisht edhe moralisht, Albini ka shku politikisht. Thash, çdo lloj përkrahje e arsyetoj, po ka mbet vetëm edhe kufinin ta heqim. Bravo. Se di, a jam... Po, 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 e kuptova. Faleminderit. Meqë jemi te politika, nuk e di a t'ka ra me po, është edhe një fans Jo fans, s'muj mi thonë, po domethonë është mbështetës edhe njohës i politikës ish president Hashim Thaçi me kohë, mm -hmm. bile ka qenë shok me babën e Hashim Thaçit. Edhe ai është kështu i shtym mush, domethonë është plak, po gjonat i njeh goxha mirë, nuk e di pse s'është në qeveri. Nuk është në qeveri, interesant për çudi. Se nuk është në qeveri? Se di. Unë më kone kisha mos zëdhënës. A e ftojmë sonte? Pa tjetër se po. Baca Maliq Ismajli e ftojmë me duartrokitje. Hajde Baca Maliq. Mirëmrama mirë se erdhe. Selam aleikum. Aleikum selam, po do të më thonë. Mirëmrama, ma, ma shqip. Selam aleikum, të të qysh je si. Mirë, faleminderit. Jastikin e ki, atë ndreqi pak si te kojshia. Mirëmrama mirë se erdhe. Mirë se gjithë mos ma pështet mirë se merr gjumi tani. Po ha, po ha. Oh. Ja vallai këtu s'ka vend me fjet. Nëse di që ti odën e ki të madhe, shkojmë te ti flem. Po po, ke ku ke jastakin me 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 qit mirë më pështet, njerin e merr gjumi. E vërtetë, faleminderit që punoj shumë. Kem tu fol për politikën Baca Maliq. Kjo është gazetare, ka ardhur prej Maqedonisë Veriore, ka punu një 20 vjet 20 vjet ka punu në qeveri, Maqedonisë. Po kjo koka tezja jem, more? Gëzohem që të njohë. E, zoti t'rujt teze. A ke ni që e ki nipin këtë farë muhabetja? Zoti t'rujt, se këtë në herë konë sa herë, o, pa i kënë rrugë, tash me kërë sa herë rrugë, të kanë sjellë për Maqedoni. Shumë nipa kena, edhe Kosovë edhe Shqipëri. E, po më vjen mirë, vata. Po, e çka, çka, çfarë mendimi ki për politikën në Maqedoni? Edhe, ose për këtë tezën që po i thu ti tezën. A rahmetlia Baca Adem Demaçit, tha, a, a je marrë me politikë, jo, tha, ku e kom po që po mirë politika, po mirë me ta. Po, unë e ju, unë e me politikë s'mirrna hiç. Jo, a? Jo, as me thashethome, veç me gjona reale. Mm. Deri sa nuk bëhëm njëni tjetrit, me thonë sy do gjona, na nuk e shohim ditën tonë. Çfarë qëllimi që po bëhëm? Po a ki naj, domethonë, a ki sonte naj mesazh për Fatimen, për shembull si na si tri që jemi edhe unë edhe Fatimja, më na jep një mesazh, qysh m'u sill për shembull, a u sill mirë kjo, a, çka... Mesazhi, sot jem bo të mençëm sa drejkajt. Fol tezja, fol, unë kurkuj s'ja le hiç. Pse? Konta vesh do të jam i meçëm. E vërtet? S'jam nxërë për ty. E vërtet. Ndërsa këshilla duhet mi marrë. Po duhet mi marrë edhe do fjalë të moshume të përparë. Ah, Nuk kam pas fakultete. Po ma ki shkrim lexim s'ka ditë i kam mësu do me namazin e gabo. Po kon ma i fortë se doktori i shkencës. E vërtet? E konë të meçëm, edhe ato na duhet mu kthy. Mu kthy mrapa për me shku përpara. Po, mu kthy po thum kohët vjetra? Jo, jo, mu kthy mrapa mi marrë fjalët e të moshume, edhe me shku Edhe me i praktiku tani. Me shku përpara. Se ato janë konë këshilla. Këshilla fetare dhe kombëtare. E tash i me bon këtë meçëm, po kush don me i marrë, bile unë e nëpërmes këtij ekranit televizionit tam, I përshëndes gjithë shqiptarët kudo që janë, me selam alejkum, ndërsa shqiptarë katolikë ortodoks me ju ngjatë jeta. Edhe ishalla Zoti bën me rahmet neve, rregullohemi pak mashkuj e femna. Bravo. Se i kemi hup traditat krejt të parëve. Që qëta kena me dalë të a po të pëlqen Fatimja sonte që shovish, do me thonë s'ko ka Tezja Fatimin desh pëlqej, desh nuk pëlqej, e kam teze, s'kam ku me çu. Ndajt e kam ku ndru. Pa, po të pëlqen mënyra e veshjes, Edhe- s'thash na të kuptoj. Edhe Sadri krejt, se bej pa tim më mësojnë ma lish me ty s'ka ma të ndershëm. Më livdojnë, unë se Po, di vetim. po. Pse? Dajt e babgjyshit kam Belis, dajt e babës në Reçak. Dy vjet, si t'ja nisi me fol çikat e djem, daj teze, atë s'u nishin unë të daj teze. Edhe në Shkup, dy vjet si t'i kam, Veç sërbisht nuk di me fol. E vërtetë. Atje dhe keq ju them daje ti. Po kështu të më mënyra e veshjes se ti je edhe ka gjë fetare, edhe i fol pesë vakte e sene. A po të pëlqen mënyra që vesh sonte? Tezja, ishalla kjo kështu e menshme të ka, e ishalla Zoti ja shtin menën, do sene mi rregullu. Për shembull? Për shembull, thojt nuk lejuhen. Po në kompjuter s'ka që shkruan se kishte... Jo, jo, bash një ditë me një shitore, unë e vrajta me traktor që në teze, e më qitë këtë gjak, e shkoj me ble diçka, të isha punë, se sham, e një qikë mi qiti do pare, kusurin, i që të ka të qika, atë më njafshin, ka dalë për bas, pa peshe që ma qitë e gjakin, ka me thirshi, jo, jo, Pja u bëj pak me thynjat e tjerëve. Tha, a, tha shumë ma qiti, tha po, kjo ta qiti gjakin. Jo, bre, basi ma ja, ja, tha, ti mi dha parën. E, duhet me shku njeri, qysh thot, edhe parimet fetare. Po kjo është e re, bre, basi ma leq? Po, Fatima është ashtu? Nuk, nuk ka lidhje e re, po ka mu moçmu. Edhe po, po kjo hala se, a e pa martu është tezja? Jo, po pys tani, pse? Po. Pse, bac? S'ban, po haram është. Po. Pse më fole për dore? Të kam teze ty. Edhe unë të kam hoxhë. Të mos e teze, sa kësha dhonë dore në korë. Hey. Po vinë gazetarët tonë me dorë të më folin, ose si Me dorëza? A tezen? A troshat për dorë ashtu? Tezen ban. E pse bre pasi ma me dorëza, a kone farteli? Ja me dorëza nuk e prik. A. Se ke po, do një thujnë, e pse mos me prik dorë, po normalo. Me pak me logjik, me logjiku njeri, i qet dy tela, i shtin shtike, i prek, ai kall. Edhe vërtet. A po thu që edhe nata po në me haram. Me femna që bjem martu nuk ban, me tezë të bjem martu, tezë s'ban. Hm? Edhe djem po kall ka si shtikeri, që shtu thua ti? Ja, ja, nuk, ja, nuk ban me femna, nuk ban S'ban. Po. Po tezja, do me thonë, Fatimja. Tezën e kam teze. Po, po është, është, do me thonë, ti, ty që kënë në Sidnijat, më tha se jam e dashurune. Çka ti në këtë drejtim? Që bo tha teze? Pa, pa martu është tezja. Tezës, zoti, tezës, po që e kam teze, po dhe moshko e femna, shka janë pa martu, që e kanë kalu pa kohën, Allah jau sjelltë në kysmet harit. Amen. Se krejt problemi jonë te kysmeti harit. Me konë me pas në kysmet harit, mo të ishë martu tezja. Edhe moshki që kam met 40 vjet, 50 vjet, kam unë edhe të afrëm, kanë met, veç te kysmeti harit. Më ki ju zatet me në qikë, s'ju ka duk harame, edhe qika zatet me një djallë haram, edhe të të ma mirë po rri pa martu. Dhe sot u po problem Sadri. Po. E kemi lëshu rrugën. Ka njerëz mirë. Po, po në ku folët për tjera televizioni, po. kush ka djallë edhe qikë të mirë, është problem të martesa. Pse? Qikën e mirë me ka me martu. Po dhe djallin e mirë me ka me martu. Pa kështë shku pse ti për shembull se ti njihesh që je edhe përkrahës i madh edhe i Ali Ahmetit shku. Aliin e do shumë ti, apo? Ali Ahmetit. Po. E ki shok edhe me. Po, çlirimtar është. A kështë shku pse për shembull për Fatimën? Me që ka qenë pjesë edhe qeverisë edhe të Gruevskit edhe Po kjo nuk ka Ali Ahmetit. Jo, po kjo është, do të thonë, E qasaj unë është, apo dhe? Jo, qasaj unë, po, jo me Alehmet së, kjo ka babën e vetë, tezja. Po jo, jo, po di unë, po t'ja kështë shku mësit. Ali Ahmeti e ka grunë e vetë, e ka Ja, ja, t'ja kështë shku mësit, mësit. S'po ta qetë kanalin një, ndrajem dësh. Mësit, a kështë shku me... A kështë shku mësit për këto? Mësit, mësit. Mësit? Po. Vëllai me pas kon para një 50 vjet isha shku. Ata është ju. Ku i konvenon se nin? Ku i konvenon se nin? Tash mësit mos ka. Pse? Më çoj njoni. Hajde. Për shembull, a po shkon te Sadria e ka një çik. Po. Thash vallahi e ke gjetë bre felan, si më thonë ti të izin. O e te se ke qillu se Sadria e mirë, çikën e mirë, ka ti djalin mirë. Ku shko te Sadria u për më shembull, mm. si ka dhe ata, mm. ata e din kush jam. Tha o filan, he, qështu ka qu filani. E, tha vallahi maliq, me ki miru. Edhe kum një e ka një djalë të mirë. Po dhe ti, si ti mirë. Ja, thash, hiç mos më thënë për mëse. Pilqefshi, bëni çka dënë, se unë s'mirë në me qasë, me pare, s'pa pare. Se mi ro keq, thuni Maliqi. Unë veç për një të. Ha, i po unë dy kafe. Më le sa pije kafen që tu, unë e po shkoj te di, ku po shkoj, tha te gruja. Pse? Pe veti grun, mos e ka që i ka naj djalë. O, sa të rinon në ha. Do me vetë gru mos ka çika naj djalë, po, në qëtë gjendje këra, po. Vallahi çikën tone, për djalë tem se madh, as ty mik nuk bëj, edhe për filonin nuk e pranoj hiq. Po pra me që nuk e U çova, pije ko, ja e s'pi kafe. U çova. Kur shkoj te Eroni, thash ka mu idhnu. Se lash para. Çka u bon, thash qështu shtu, ja, tha zoti të rujt maliq, se ke bon mall për veti, as për mu, edhe më ka marrë nuk dy, tri herë. Bravo. E kemi rënë në qëtë gjendje, prindi mi thonë, nënës mos ka çika naj djalë. A ndi se ka kalu pushka. Po, po edhe ka lujt, po përpara s'ka pas Facebook. Fatime, a, a kishe pranu ti më kthy për shembull me jetu pak një ku në kohën e bacës Maliq? Është interesant, a? A, me thanë, sinqerisht, unë tash, tash kur shof edhe në diskutime si për me po. njerëz, mu ka fillu me më pëlqy koha e këtyne që kanë jetu, jo për diçka, por për çështje garance. Femnat kur gjo ndoshta s'kërkojnë, kërkojnë një farë lloj garancie. Ja, jo, po bacë më ndigjon? Po, po. Po them, femnat tani ma shumë kërkojnë një farë lloj garancie, po. se sa kush e di çfarë luksit madh. S'paku të mendimi jem është kjo. A për se e ko që, që të të vërtë e ko? Bëhet kështë snin me vesh, më të afru më nga. Qëre tezë. Ha unë sa mund të me gjithë shpirt mi e spjego. Bosh, Ti thove garanci femnat kërkujnë. Po pra. Garancia numër një është një femën që nga babën e nonën e ka garanci. Këtë herë në kom me gardhiqe oborrit. Dhe me një katon në Haraçin, Nuredin, Nuredin, e ka mytë ma që damë se po marrën muri. E këtë herë o kom me gardhiqe, ka pos do shtylla. Shtylla kryesore është prindi. E ngon babën e nonën, edhe ka shotëria ju tha me tri. E ngon babën e nonën, traf keq, baba nonën, traf mirë, baba nona. A ti bën pa babë e pa nonë, a jaron në shën, të merë qën, qën... E përpora për shembull, se vet vet hinje ka kohët kohët e vjetra. Masa males për shembull tash tanë kohë rinia, unë e Fatimja të gjithë ankohemi që ka një kohë e vështirë, domethënë tradhtoj njerëz më shumë. A kanë tradhtu përpora? Ka pas po shumë pak. Vallahi me sop ka pas, njëjtë po jo, jo, pak ka pas, pak, jo shumë. Unë kur jam martu, babgjyshja Bafti Delia, Mulla Hamid Guta një zersit, baba i nënës, Halil Kreshka, se Halil Seferi, në Magure, kanë pleshtun 35 vjet kanë pajtu gjashe bashkë. Kur rëbë, që kemi po një se si mi enë me rëbë, veç burrat. Edhe shkon kësmet, Shtatë vllazni gruaja jem e, e vetmja femën, motër, me Xhalil ja ka unë babgjyshit tem Bafti Delis. Edhe Bafti Delia ja ka unë një qikë, një motër teme, pej babës që kam. Mm -hmm. Do me thonë, ka tonë të unë ja ka dhonë. Bile kuara kemi Xhalil, rahme shpirt, po këtë kishtë si piqen, o e bi. Mas mirë të të këmë ty e bëjnë ke grusë tem, pse? Drum bëllë, ujë bëllë, a e grua së ndë për drum për ujë, drum bëllë, ujë bëllë. Po, për i me, edhe aty në mirë edhe mu, kur problem s'kena pas. Po me të me të shkolla, me të shkolla, se një këshi ju ti kish një shkollë të gatë, ja kom po në të të na bërë. Ko? Me të shkolla, që i keni pas të gatë atë? Da, të, thëshin që ashtu, po, unë e ty Benedi se unë si marrë me shkolla. Si njef shkolla. A ke pas shkollë në shpejt? Ja, shkollë dhe sot kam me hypë në kullë në sen. Po, shkollë me hypë dritare, s'kum pas kohë. Jo, a? As, po, pas babgjysh. Po thujnë do shpija që i konë si, si me shenjtë keq. Ma të janë duke konë të shkolla pak ma të gata, jo sikur tua. Po Allah, Allah, Allah i falë se vallahi keq aja. Keq, a? E sot nuk vynë shkollë. Po. E ta, ta pysmi Fatime, Fatime, a mendon që ti që, po besoj që ka pas njëjtë tradhtia, veç na jena ma të sinqert, i kallzujmë, këta s'i kanë kallzu në atë kohë, i kanë majtë mshef. Me çfarë e bon dallimin ti i sinqert edhe jo i sinqert? Pse e ke ti këtë mendim? Po unë mendoj që domethënë me majt mshef, këta e kanë majt ba mshef, na ma sinqert. Sadri, harove se edhe unë pys. Po, na jena ma sinqert Fatime se na na kanë ndodhë dhe kena kallzu, këta diqysh e kanë majt pak ma mshef. Shife, mendoj që ka shumë faktor pse e kanë majt ma msheft. Mos me kris beloja, po pas po. Jo, nuk kanë pas rrjete sociale, nuk kanë pas kontakt telefoni, kanë komuniku me letra, deri sa ka shku letra, dikun është dasht kohë. Me letra, po thotë? Po, edhe nuk kanë pas shumë hapsinë, tash ka ma shumë mundësi tradhtie. Qoftë nëpërmes rrjeteve, qoftë prej vajzave dhe djemve, liria e tepërt, dukja, pamja, mënyra e komunikimit, krejt këto e rrisin faktorin për të ardhë deri po. aty. Për shembull, Bablok, për shembull Basamaliq, për shembull përpara, përpara nuk ka pas kohë që po mendoj kësi farë tokë që nuk është E mjellë, shumë pak ka pas toka pa mjellë, apo? Po. Tash krejt qato toka janë prishë bo kallamoq, nuk mjellin mo, po janë shëndrru në motele. Për shembull ki motele plot, Prishtinë Fushë Kosovë, tokat pjellore janë zonë me motele. Toka s'punohet hiç, bereqet sa dush. Dy, tri kerre një familje i ka. Për shembull baba, nona, djali, çika, reja i grahon, katër kerre. Zjarre s'bojnë hiç. Po ti je fetar Basamaliq, a je edhe kundër, a je edhe kundër shtimit moteleve, domethënë, ka motele shumë, për shembull, Prishtinë, Fushë Kosovë i ki, i ki 200 motele. Vallahi, Allahu e rujt policinë e Kosovës, të Republikës Kosovës, policinë kudo janë botë të mirë, po tonë ma të mirë, të qysh se tash 30 vetë ishin në burg, që janë marrë me motele, me faqe të zeza. Aja shka është haram, që ka lonë Zoti, me ja leju vetit, mjeri aj moshkull aj femën, me ra në gjendje. Edhe për qëta u bo harap bota krejt, a pe sheh? Mm. Edhe në në Kosovë po. Mjell drog, me desa burrit, me des baqës. Shka me bo, me helmu rinin. Po e pja grus tonë, e pja djallit tanë, çikës tonë, po ju, ja e tjerve. Për shka? Për interes. Mm. Edhe, e ke patin kerr, një hoxhë i Prizrenit, kish përkthy prej arabishtes, ke me arë këtë jon, pa gjo. Po mundohu me marrë çdo gjo, kur të dalum, ke me dalë pa gjo. Po kemi me dhonë përgjegje për çdo gjo. Edhe një hafuz i Lazi u konë i Sllupçanit, djali jam i ka 40 vjet e ka emrin e tij. E kom pas jarën e ka dek, tash u Mulla Brahimi edhe djemtë e tij jam. Ai theke, vallahi edhe kajke, vallahi bilahi, për çdo sen në ahiret kemi me dhonë përgjegje. E mjerët na që mi habit në këtë dynja. Për me habitëm. A ke po ti, Rexhep Qosja, kush u konë? Akademik Rexhep Qosja. Ma të zotin s'ka pos. Mu më vjen keq, kisha në gjendje shumë të keqe. Më vjen keq pi djemve të tij, pi nipa të tij. Një nip e shkru e lexova, do të majmë zi familjare. Edhe vorrimi familjar, s'kemi thirrë kërkan. Çka e Rexhep Qosja? Upi. Ka të drejtë. Mi shpall Zotit luftë, janë shumë mënyra. Një njeri që i shpall Zotit luftë, dash mashkull dash femën, ai ka me hup. Edhe një njeri që ja lidh nalt ndaj tjetrit, desh femën, desh mashkull, Allahu xheleshanuhu ka me hup. Fatime, se t'ja lidh nalt sonte. Vet. Fatimja nuk ja lidh nalt sonte. Ja, ja, tesja ju. E po tesja jeme nuk ja lidh nalt. Po. Kjo është serioze, është si duhet, veç inshallah, veç duhet inshallah i rregullon. Se këto tjera të femna duhet E po ti për shembull sonte Fatimja volumin intervistë, te sot e ka ora 19 po. Sonte kena më vonu në intervistë, apo na bën konak? Qysh intervistë? Kena më vonu, apo na bën konak? Po. Po mëre, u dënë për shka e kam. Ti e ke po aty sa tre. Po. Kjo kullë është për shqiptarët, musliman, katolik, Ama tezët, tezët duhet ishte me fjeta? Ja, tezën, tezën i kam, e kam grun, e kam rejen. E, bravo. Ja, ja, i kam kretun atje, kam soba veçe. Bravo. Se djemë ti kam tezë jashtë, e? Edhe soba kam të lira, ki me nejtë si të nipi mo. Mu kënoqa. Ja po, ka si largë me shku me lonë, s'ba me lonë. Po, bravo. Fatime, çka mendon ti për shembull për çtu që po thot Basamaliq për shembull, a je kundër këtyre, domethënë, që po thot prostitucionit, a je pro mu legalizu për shembull shtëpitë publike a jo? A, nuk, shif, qa do që, on, on jam një moshë, sigurisht axha i ka mendimet e veta, Tashti ça do që themi unë edhe ti, në këtë moshë që jemi, mund të dalim edhe qesharak. E vërtet. Kështu që do të isha distancu për ta dhanë mendimin lidhje me shtëpit publike, se nuk jam mashkull, nuk e di si ndikon ajo. Veç aty, di e një o që ka shumë pleq që vdesin nëpër motele. Nuk pleq zakonisht. Ma sa mali që keni, po pleq vdesin. Da vallaj qyre, ai hure që më dëdosin Ferizaj që më ka unë thirë, thirë e thirë një herë. Unë e pa ditë me vesh ka kur teze më sa habit në veshë në dukë në moshkuj. Po këqyrja veprën, këqyrja sillet vetë i kam. I vesh, s'po më thirë në e më fulin Ferizaj. Ama nuin më dha e thira. Kur i sharë, 20-30 vetë, hoxhallarë e kongëtar, aja ne e kishë thonë dave, kur më zdolë Hashim Thaçi pi burgit. Nesit, baci Mali qështu qaj, ku e gjetë që ata me vesh kombëtare? Radhë dhe thashë, se kum njotën. Jo mërë tha ju me vetë vendosën njeri ma të prish s'ka. Tha, tha, qështu më zdolë Hashimi. Jo, bre, po, nesit ti më shku. Kur shkova te shpia, nuk i shkon aty, kesh me një mik. E kish pas një djalë me synet te këto. Shka po të vynë, bac? Se babë e kam po kuku për mu që e kam bo. Unë e pi foli mirë, tak tha, hajde ty s'po t'një hec me pi kaj kafe. Grun me, me buloj djali, mm. shumë musliman shqiptari mirë. Tash ja, unë sefte, tash jo ju. Veç ka dhe që e kum lypë. Masa ne e gjeta, në telefon tha, se ai s'nin ma zison. Shkum te posta. Me një arsimtar temin shkollës fillore, i kam një në arsimtar, profesor kej. Edhe kur shkum po rrim aty, çfarë fjalë foli ai aty. La ilahe illallah Muhammed Rasulullah. I pamoralshëm. Pse çka tha? Gruaja më ka dek, gruaja kështu, gruaja kështu. E i thoj ke këtij shoki tem, ka Moldavis, ka sa suat i aran më një herë në çu. Thash, ti më se po çka arsimtar jam kon klas 7, fillore në klas 8 kujdesore ku pas. Ky tha ka mësu për moral, edhe unë i moralshëm, e na hecëm, ti mu mos më thirr kurr. Kurr mo. Se bllok kam të mos më po. Edhe po me thonë. Ka kësi hura. Çka s'ka nëpër Kosovë. E që ta po thu, ti pa til desin nëpër motel, a? Këta janë shejtona. A o kesh me dek motel, babla? Këta janë gjojnë shejtonë se një... Maliq, a o kesh me dek motel? Po, jo kesh, po unë për xhehnem. Zino. Zino janë haram. Alkoholi, unë haram. Me gjona të ndalushme, çka i ka ndalu Zoti, njeri ja lejon vetvetes, ajo për xhehnem. Edhe nuk ka diskutim aty. Mm. Po, ndikon edhe pushteti. Pushteti me konë mirë, që që i kemë qëta polici, se pushtet s'kemi hiç. E fat, Fatime. Pushtet që 5 vjetë s'kemi hiç. E vërtet. Po policini kemi. Sa është atë, Fatime, a mendon që për shembull më mirë është me pos me pos liri sikur sot se sa me kon e kufizuar për shembull sikur që kanë qenë përpara? Për shembull përpara në ora 8 kur u bë, femra ka ndesh me kon n'shpi. Shef, nëse flasim për lirinë e të shprehurit, jemi ma mirë sot. Lirinë e të shprehurit. Nëse flasim për eh, lirinë personale, mm. atëherë eh, në ora 8 mbyllish diko, në ditë sotit është problem se ke punë lloj-lloj, po. Tash nuk mund them që mund të zbatohet ky sistem këtë kohë. Po. Mendoj që jemi duke shku me kohën, e koha a është e mirë, aty e veni pyetje. Mm -hmm. Dhe me thonë, nashta ma, ma mirë e konë përpara në do sene. Në shumë sene është kanë ma mirë. Po tashti nuk muj, nuk muj mund e ti me jetu në këtë kohë si përpara. E, a, kishe, a ki qef për shembull me pas martesën tonë me pas kështu me traditat të nëjerit? Pse jo, s'jam unë kundër këtyne gjërave. Jo. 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 Baca Maliq, tash e, e di që rri në ora shumë për, për neshe. Në ora, rri shumë në ora. Në... Po, te ti këj punë. Po, a? Po, du më... A ma shumë rri në ora, a rri online? Se edhe online, edhe online po rri që shumë të këmbo. A, tash pi shoh krejt e po them budall Maliq edhe unë ka shkojnë tre tuaj të grohe kështu kështu kum hup aparatin një ditë. Po telefon të këtu. Ja po sherrin 400 euro. Po, po e kam një doktor, edhe për shëndet doktor Arben Qusën. E përshëndes me Arben Qusa. Njeri më të mirë nuk kum po. Sa herë prishet, kur s'u merr pare. Hajde pas Maliq si të priti, shkova më nej që për një ditë më herë se mos më një teze mos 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 zoti mos provu. Teze Tezja tha me kohën. Du mu inkuadru që fjallën me kohën. Edhe tjera vene ka që thujnë si mas kohës. Koha unë qaja kohë sa dre. Hmm? Dilli, hana, nata, dita. Kur kush të marrë men që në vend natës ka lind dilli, në vend hanës ka lind dilli, në vend dillit jo, atë e bo kiameti. Po kanë ndryshu njerëzit. Edhe tash ka ardhë koha. Krejt evropianë shkojnë lakuriq. A tash edhe na, bin do në det i mytën. Mytën pi katrit kat. A mu mytë kejta? Ju. Do secili me këshillu vetë. Qa që e lakuriq po këshilla kryesore, Kuranin kush e lexon, ai lumi ai njeri. Bablak, qa që e lakuriq, dhe o lakuriq me dalë. Lakuriq se di, tha ishin lakuriq sikur kanë upin the, si pështillë, kështu lakuriq. Do me thonë me dalë. Lakuriq u, pak mish, pa sete, pa kurgjë hiç. Faqen e zezë. Qysh E tash krejt me shku që ashtu, a? Ashtu shkojnë vetë gjaja. Tash të ronë det, ju myt. A krejt mu myta? Jo, secili du të me këqyr vetit. Kape Kuranin, burr edhe gru, lexo Kuranin, nuk ka me të ndodhë keqe, ka me shku rruga mirë. Edhe këqyri traditat e të parëve tonë, traditat kombëtare shqiptare, nuk afrohen traditet e arabëve as turqve sikur tradita kombëtare. E kallzoj po kallzoj masi jemi te tradita se Fatimja e përmendi më herët shumë mirë tha përpara i kanë gjujt me me letra domethënë më na tregu ti sonte baca qysh qysh je martua edhe ti me letra ç'të ke gjujt. Ha? Ja unë e kallzova por që martu. Ha? Babgjyshi ja ka dhënë me gjithë Halit që kam dështu bashkë në Konjarona motrën tem, bile unë unë kam kundërshtar, sot janë në Norvegji. Rustem Seferi motrën i përshëndes. Po. Mos ja e, pse? Unë isha fakultet ekonomik, ai miki, jaran, atëherë ma ri se unë e dy vjetë, ishte me drejse. A ma jep një trakë salitit Feriz Krasniqit. O jo, se ma hu, unë konë atëherë shumë marak. Mm. Ma hu, po jo, jo, dhashtë. Ma të muja, te ma vanua, valla ma ka vjedh dikush. Vallahi thash mos me konë shpis me një pate unë dy flakarisha se kësha lo, dhe ma ri se unë. Po. Kur më ja dhjet babgjyshi, mm. thash s'ki me unë, se unë e soli me thënë se më ka hup një trakë, për një trakë. Mm. Edhe, unë e parhaj si këmë thonë kur. Mas 40 vjete, para 3 vjete ka orë për Norvegjisë me një dërnicës. Erte unë, tha ma lesh shok për dërnicës, që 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 Valla thash me me hi me këtë shokin e dërnicës, që ta bëj parhaj motër, mas 40 vjetë parhaj të kupë motra. E sot kishëm na. Po, dhe ma unë e keni ndru E gruen tem, ajo unë një 10 vjetë më e ri se unë. Unë e kur në konë të ta, që kemi nejt, aja së një ka pasu asë, së fëmijë ju kom. Edhe e ri, e ri ju kom. E babgjyshi i saj, ja ka dhonë babgjyshit tem. Do në jo me litra. As rrugëve ju, as kemi nejt rrugëve, që me dalë korë dhe Se ke po ma herët, a ke po ma herët? Kur, hiq, Hiq. kur. Nashtë jam ka këshy, se këtu në gardhiqe, dhe jam ke këshy për bijat gardhit, s'ka më të qyre borë, po ju kom fëminjë në atë ma bajke gruja. Po. Të fëminjë kom. Fëminjë, vërtet. E ku e morë atë në e përkon, që pak të e rritë, u rritë, ta, qaja pun pun, 78 dhe tezën, në udhi kum pas, 5 sofra dhe në tavolinë jashtë, qaja gru më bën hizmet. Se 63 antarë jenë konë të 91, 63 antarë. A je kundër për shembull këtyre grave që ta kontrollojnë telefonin apo si je? Qysh a je? Gratë që ta kontrollojnë telefonin për shembull, a ta kontrollon ty gruaja telefonin? Ja. Jo. As ja kontrolloj, as ma kontrolloj. Pa a je kundër me ja kontrollu? Shka më ja kontrollu, e shka mua kontrollu, se na jem të Kuranit. Gruaja e ka mësu se tash një arabishtën, po lexon arabisht. A mu kanë tentu do jarona arab në Zvicër edhe torq, e di kur thash atish, mos u lodhni, pse? Qore, unë su po na vesh shqip, mm. se shqip, vështë që s'punimi, e arabisht e. A gruaja ja ka nis edhe Kuranin pe lexon arabisht. A unë në shqip jam 278 faqe, jo 200, 478, Kuranin shqip herë 400 lexoj. Edhe për qëta i këshilloj njerëzit. E vërtet. Dhe nuk këshill. Fatime, a je ti kundër për shembull të persona që ta kontrollojnë telefonin, qoftë burrë apo grua? Ë, sinqerisht kështu, unë un mendoj tani, mm. ë sa ma shumë që të grysh mund të dale ujë. Po. Ë, në varësisht që ke në shpi. Varësisht me ko je. Po unë mendoj që t'ja kontrollojsh dikuj tjetër telefonin, nuk ke mo raport. Kur? Po s'ke raport, se s'ke... Momentin që ti e ke sjell situatën dikujt non-stop t'ja kontrollojsh telefonin, ti shpirtnisht nuk je mo rahat. Ti je tu jetu një fasad, edhe je tu e shty dit mas dite. Edhe e kundërta, edhe burri, si t'ja kontrollojë gruës non-stop telefonin, duke dyshu edhe pretendu në diçka, ma mirë leje edhe hecës. Ma mirë hecës. S'është ajo, jo, jo. Po, hecës. Jo, mbi baza të besnikrisë mund të krijosh diçka, ose të, të, të besimit, themi. Po mbi baza të dyshimit nuk zgjat shumë. Nuk zgjat shumë. Jo. Do me thonë mos me pos dyshim. Po, jo, shife, besimi është këtu. E krijon besimin, ose se krijon besimin. Momentin që ti e krijon besimin, shifen veprimet e palës tjetër. Më kupton? Do me thonë, ai, ai që po do me ja gjetë ti mësit që je, Fatimës. Thuj rri rahat se kon telefonin s'ta kontrollon kjo. Ja, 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 ja. Ha? Pse s'ka ma, pse to telefoni. Po që sa dre? Pa po e mësit ajo. Të kjo ju. Se s'ka psit, më ka dek psit. Po që kjo, nëse, nëse ta beson Fatimi, a kështë i rimset? Pa e, qëre, e gjonë tezja një burë, e se e tha që kjo rregullohet, këtë me veç se e tha që m'ja qu për shkaj. A, ja që shto letë për shkaj jone, rrejë për shkaj. Unë nuk mund një bo më Ja, ja, ti, ti, po, ti po dhe punë të leta pas ama letë. Po letë jam mu. Ku tha kontrollimi telefonit. Ha, po. Që të kafe të pumpa. Po. është një re e në ardhën tem Vesel Vojniki 70 vjeçar, 2 vjetë në që ky me djalë kom. E, sonte kur erdha aty, Tha jam ka lyp, më ka njoft. Tani me burrin son na ka thirr për iftar. Po. Edhe po vete e valla tha shkoj. Thirri burrin se çel, ma dha një gru numrin saj, e thirra sa se çeli. E tash m'ja pa burrin menjëherë me thon, kush ka thirr? Po ata janë burrë e gru janë si duhet, se janë familjes mirë. Edhe unë kom që ky Axha Vesel, ky arsimi thash Piu që ky su në fysë ky këtu në Adem Jashar. E kanë ardhën pej, pej katunit vetë këtu me banesë, rrinë atje shpinë e kanë qashtu në Vojnik. E tash i thirra, bile du mu nalë me pi një kafe mi po, se na ka bo i kam me grunë tem për iftar, edhe i përshëndes, po i përshëndes të gjithë luftarët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Bravo. e kam edhe një këshillë për ta. Me Ali Ahmet, me krejt kah janë, që Rregulloni, pastroni, lidhnu mes veti, edhe duni ata që ju simpatizojnë. Jo është me thonë, na kena luftu dy vjet edhe mos ka. Po duna edhe neve që s'kemi luftu, po ju simpatizojnë. Se pa neve s'un kishim E çka mendoni për shembull për kanë dalë do fjalime tash kundër Hashim Thaçit, po dojnë bërë përjetshëm e kështu, çka mendoni ju? Kjo është një tragjedi e atij personi që i ka folë atë fjalë. Është e njëjtë sikur ai Dimal Basha që më pate vetë një herë, që ka thonë Zoti unë gjëgëm. Njeri që i shpall Zotit luftë, ai ka me hup këtë botë, ka me koni hup edhe në ahiret. Po, çka mendoni ju për këtë? Po. Kë që i ka thonë, unë nuk besoj dhe serbët e Kosovës janë do serbë mirë. Me vetë, a ki që e puliru Hashim Thaçi, po, se e din që në Rambuje i pari, në që kë i pari, edhe Hashim Thaçi ka ra, edhe pavarësinë e Kosovës, edhe që tonë e ka bo Hashim Thaçi me shuk. Bravo. Ali Ahmeti e ka bo qashtu në Maqedoni, veç që ka pak ma ndryshe, ushtria çlirimtare kombëtare, kjo ushtria çlirimtare e Kosovës. Edhe në Preshevë, Bujanovc e Medvegjë qështu, e tashti na mi nënçmu, e mu lut, po qyre, lutet e pabesimtarit nuk i pranon Zoti. Sa drejt. A e din ti, unë e vjetë kesh në Qabe. Ha. Numre, e një huaj, po më vetë diçka, që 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 unë njohte me ty pas marrë. Fal, fal se du me shkru, në shtini për zdyt me fol. Po. Thash ti je huaj, pa se ke po, se ke lexu, ju. Thash unë e kum lexu, Zoti fuqiplot thot. Lutjet as besimtarit menjëherë s'ja pranoj. Se ka besimtar, i vje si shejtoni, sa dhe i inshallah e gjonë keq, keq, Po. e bën vaki i bje pishman, e Allahi nuk e pranon. Menjëherë s'e pranon. Se një ra pishman, a e gjonë keq sa dhe E vërtet. E kështu, nuk ja pranon, edhe sa dhe ja pështon, edhe ky pështon pa gjynah. A të pa besimtarit, lutje s'i pranon hiç. E kum pas një temin, para do vjetë e Hashimi, Hashimi u pranoj, këtë të një thëki, inshallah Hashim, kështu thash, a falësh, ja tha ti falësh unë e ju. Thash, lutjet e mia s'mi pranon për prapë Zoti e tua ti s'falësh, ty s'i pranon hiç, po u kom maj vjetër se unë je 15 vjetë. Edhe këtu, lutjet e këtij nuk i pranon. Ky veç e ka kallzu karakterin e vet. E ka kallzu karakterin familjar që pas ka karakter të poshtër, familjar edhe personal. Ja, mos kështu se është e rëndë poshtë. Në Parlament të Republikës Kosovës që ka shpall Hashim Thaçi me 17 shkurt 2008 me thonë mos u lësho kurse Naim Murseli. Po ky unë kriminel si Naimi. Ky me bo shumë çashtu ja bën, ja bën të vetëve. Se nuk u besimtar. Hashimi me bab, me non, me babgjysh, me krejt është familjar edhe Ama fetar vaj familje, familje nuk ka, nuk e ka familjen e keqe, edhe aja. Djali Halil Gecit është. Qysh? Djali Halil Gecit është, nuk është familje, edhe ata kanë dhënë. Që ky që ka Po. fola? Po. Mo në ta thënë qafën, a i gëni Geci bëll hiç njeri so. Pse, Po, ja, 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 mama. Po, e kish kritiku këta. Po. E kish kritiku që ka vëll. Po, dhe edhe ka një, ka dalë Unë thash, po. edhe shkit e mirë thojnë ka bon kesh ky që u lut. Po. Edhe serbët e mirë. Edhe Gania ka qenë ushtari, Po se- ushtari i orëve të para të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Këto e ka pranuar Hashim Thaçi vetë ka thonë, ti e di. Gani Geci ka thonë është ushtari i orëve të para. Ja, të... Gani nuk e du. Ja, kjo është hapë ta zo. Po. Fatime, e ki pasë edhe do intervista interesante me dal pak prej temës që kem. Në burg, kum po në burg, të ke qenë të burgu i Idrizovës, po aty është diçka. Me jastyke. Po, me jastyke, zë ashtë, mësi e si këna që... Jo. S'martan sonte, jo, jo. Jo. Pa blek, sonte s'e martan më nere, kallzoj. Sonte nuk ja gjo mësi më nere. Sonte? Jo, po. mirë është, mirë është, mirë është. Sonte ka me bujtë këtu. Ja nuk e lëshoj me shku se larg. Po, gri. Nesër e gjëmo. Po, i ke pas do, i ke pas do deklarata interes, po më si emisione. Emisione interesante, po. po. Kam qenë A ka ndonjë diçka që të ka ndodhur interesant ose që ke po, domethënë që je shqetësuar me pomit aty? Po. Kam kam has të takoj. Sonin të merrume të pomi për shembull. Një të burgosur përveç kushteve të cilët i keni pa edhe ju e që nuk i keni pa. Kam has të, të takoj një një plak, një axhë ma në moshë, edhe më ka shumë keq për to. Para, para se të fillojsha xhirimet unë mrenda burgut, u mundojsha ta pys pse je këto, edhe nuk ndigjojke mjaftushëm, edhe unë e pys pse je këto, më tha nuk di ku jam, s'di ku më kanë pru. Domethonë, ai moment për mu ka qenë shumë i keq. Shumë i rëndë. Ai, ai nuk e dinte në moment as ku ishte. Nuk ndigjojke. Edhe e, e mendojsha edhe pytsha veten, cili është përfitimi i shtetit në rastin konkret? Çfarë përfiton shteti në raste të tilla, kur ai nuk e din ku është? Çfarë benefiti ka? Çfarë edhe edhe axha në fjalë, cila cili do jetë mësimi i axhës në momentin që do ta mbaron vujtjen e dënimit? Po. Më kupton? Po. Domethonë, ai nuk e dinte ku është, e jo më të vuj dënimin të jetë i vetëdijshëm ose nesër edhe të socializohet dhe përmisohet. Ky ishte një ndër rastet gjatë burgjeve që kam has që më ka ardhë shumë keq. Po. Me thanë drejtën. A, a pranon sonte për shembull me pas një të burgosur na, ish të burgosur në fakt, te ai burgu ku, ku ke xhiru ti, domethonë. Okej. Ka ardhë me t'i thonë disa fjalë për shembull, sonte live po don. I, ish i burgosur? Ish i burgosur, domethonë aty ku ke qenë në Idrizo, po, edhe Më ka shkru më shumë Facebookun tim edhe ka pas dëshirë me, me u taku me ty. Sa shpejt pas ka dole. Po, se tani shumë shpejt kam qenë. E, po, po edhe. Okej. Edhe, po, ai ka dalë me kusht, me, me, me kusht që ka me u kthy për prap. Edhe për shkak saj, ai nuk do sonte me, me u shfaq me, me ftyrë se... Mhm. Okej, okej, s'ka problem. A bën? Jam e gatshme të, të ballafaqohem përgjigjem, s'është problem. Okej. E ftojmë sonte është ish i burgosuri e ftojmë. I cilit burg më fal? Idrizovës? Ah, okej. Po. Mirëmbrama. Mirëmbrama. Po, urdhno të lutem, mes. Pse të famshme, urdhno, urdhno. Mes, mes. Shtyva ti se s'po du më fillon sot. Ë arsyeja pse kom dalë me masë unë, mhm. se ti Ke ardhur më ke xhiru mue. Okej. Fytyrën më ke qitë. Po. Unë e kom la burgin. Okej. Edhe me çfarë drejte ke ardhur ti mu më xhiru mu. Um, unë sigurisht për të për me xhiru ty, mas pari me ftyrë nuk besoj që kam xhiru dikan. Po, po, se gjitha xhirimet që i kam unë në emision, të gjitha i kam duke ua mbrojt uh, uh, po, po, ftyrën. Po, po, që i ka të cenzuruar. Po, të gjitha i kam të mbrojtuna. Një, e dyta, uh, Për t'ardhë për xhiru në burgun e Idrizovës, unë sigurisht kam pas leje. Unë pa leje nuk jam futë mrena. Tani cila është ankesa jote konkrete të lutem? Ankesa jeme është pse me ftyrë më ke qitë se në kom pa një sekuencë që ku ma ke qitë edhe ftyrën. Ta garantoj, me çfarë të dush, që asnjë pjesë të asnjë ftyrës të një të burgosurit nuk është me ftyrë. Ti ke me dhonë përgjegjësi për që? Unë jap me patjetër, kur të dush? Sonte. Sonte, okej. Okej, jam e gatshme. Je, je, po. Pak a shumë. Jo, pita tuje, I nderum, ti se s'po du, s'po gëzes me me asë emrin. Nuk ka nevojë sonte me ardhë me kërcnu, ti çka kemi thonë thuj, kjo është gazetare. Jo, nuk ka problem, unë jam e gatshme edhe për kërcnime edhe për çfarë do gjoje. Nga, sonte, dhe mos e ço dorën, sonte. Urdhno. Po, po të ndigoj. Sonte. Mos i thuj mos e ço dorën se në emision. Jo, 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 jam tu e ndigju, seriozisht, po urdhno. Sonte, e sheh kush jam. Okej. Edhe ke me dhonë përgjegjësi. Me qenë ti trim, edhe i liru me kusht, edhe me maskë, tre gjana nuk përshtaten njana me tjetrën. Sonte e sheh kush jam. Okej, hajde çu. Çu, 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 çu. Hajde çu. Jo, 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 hajde, çu, çu. Regjia, lutem, mo, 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 babla. Çu. Hajde çu. Regjia. Po që e marrë bi? Nale emisioni, jo, jo, nale. Hajde Fatime, bablak, s'reagove heshte. Po vjen keq Fatime, po ndodhë. Jo, sinqerisht nuk e prita. Po, edhe që, po. Nuk e prita. Por që e pas kam bo me ujë këtu? Po, këtë ujë. Por që me më frigu dikush s'ka shansa. Jo, unë edhe unë jo, seriozisht, nuk e as nëse mund me thonë që Ti nuk ke sigurim këtu, nuk e menaxhon po, po. situatën se kush vjen këtu. Më keq se basamalisht reagove heq ti. Nuk reagova se këtyne me maska s'i tutna. Pse? Pse? Po ti si tute po tezën, ti po ato jo, po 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 tezja e fshini ato, ja qiti gotën me ujë. Ajo lage, po, të po, kqyr po. vetin kë, shu që të qiti me zoti men se të karesha këtë e rrejt. Edhe ti me ka bësh bonus Ta me maska në hallkë që po shkujnë, krejt po dalin falca. E maska s'i tutna. Po pra ishte me kusht. Po s'u tuta heq. Tezja e kthej bardokin me ujë, edhe shyqyr që ja thini zoti men se këtë e rrejt dhe gjithë atë burë. Edhe ish vizatu me statuja, subhanallah. La ilaha illallah. Fatime, çka, çka ki me thonë se jemi minutat fundit kështu ndodhin kësi sene kanë? A ke pas ndaj rast që të ka ndodhur kështu prapa skena? Çka s'ndodhin të Jo, në, nëpër emisione jo. Sigurisht në jetën e përditshme ke lloj-lloj provokime. Oh. Unë mundohem në ta, ta ruj qetësinë, edhe pse jam pak vajzë gjaknxehtë. Uh, nuk fal po, kollaj, po jo, vërtet jam pak gjaknxehtë, ndoshta nuk është gjë e mirë që unë e kam. Mundohem të jem zonja sa mundem edhe atë sa më lejohet. Momentin që dikush më tregon forcë, unë ta garantoj që jam ma burrë se ai. Jo po. Basamalisht, dy fjalë për fund, se jemi minutat fundit të emisionit, çka ki me thonë? Publikut sonte. Vëllai, çka me thonë për base, thash por në këtë jemë botë meqëm. Po, i falenderoj njerëz, po ka edhe njerëz të mirë. Që në çdo televizion, i vështon në çdo kun, edhe shkruajnë, po dhe më thirrin telefon, pi jashtë, pi Gjermani, pi Zvicër, Zoti t'rujt na knaqe. Se duhet mu përmirësu populli jonë. Pa u përmirësu të shkojmë përpara. Republikën që ka ndodhur gjithë ata dëshmorë, gjithë ato masakra, gjithë ato dhunime, duhet mos me e përbuz emrin e Republikës së Kosovës. Duhet me, mos me përbuz çlirimtarët. Se ku pason emrin gjeneralin, me bo me na zonë haki, i dëshmorët vallahi, s'quhem hajr kurrë. Mm. Adem Jashari veti 20. Nuk ka ku në botë, jo në Amerikë, po në botë nuk ka 20 vetë, me thonë po bim për atdhe plus 35 lagjës. Komandan Kumanova, 5 qika i ka lonë vllazës të Zvicrës. Fehmi Lladrovci, as djala qik, pasaportin gjerman, kere tanë atë mirë kanë, kanë arë kanë dhonë jetë këtu për neve. E vërtet. E na tashti më bon harab kështu, unë shumë keq, shumë harabu. Po e vërtet. Edhe e kemi harru pak. Do data i njekin kështu, Po. pse faqe politikan. Po. A populli duhet mu përmirësu, mu rregullu, mos mi harru ata. Po. Ta përshe që duhet fjallë em, që thesha, mos i qitë një vota Albinit dhe Vjosës. Se unë e kum di që me rrena, se dy mund të mes me Albinin. Që rrenë se janë dy. Pse jem prish? Po jem prish se u konë kunor e, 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 e shtenë, bashkë i kam bo kunor këta për këtu. Aja Vjosa the ke e kum deshti për e mirë më një më inspiru, e la LDK-në bo një listën guda. Edhe do tjerë tjera, e u bënin këto për me shkatru shtetin. Po para se me shkatru shtetin, shkatroj Zoti. Se shteti shkatruhet, se temelin e ka te gjoki dëshmorve. Bravo, e vërtet. Edhe Allahu xheleshanuhu thot në Koran, kush e din, ata që kanë vdek për atdhe, ju nuk i shihni se ata s'kanë vdek. Po kanë le. Po, ata nuk kanë vdek, po ju nuk i shihni ju të gjallë. E vërtet. Edhe vërtet, na duhet mu rregullu, mu përmirësu. Faleminderit shumë që ishit sonte. Fatime Koka, gazetare, faleminderit shumë. Respekte, faleminderit. Si dhe Baca Malec Ismail. Faleminderit shumë. Inshallah vlen këtu emisione, populli mu mush men. Amen inshallah. Mos ma muj mu dore se te tezën Po të janë tri mënyra. Ka popull të mirë, të mençëm, dijshëm, ka popull budall, ka popull ahmak. Një pjesë e popullit janë konë ahmaka që votat nuk e heqin për këtyne që dhe që tasha kështë që hopën. Kejnë këtu e në pas ke qëllu, të qashtu. E vërtet. Po. Natën e mirë themi shikuesve kaq të për sonte shihemi javë tjera sigurisht. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit.